vini, eksploru esterin në aventurën tonë magjike. E gjeni do të çfarë, sapo u ktheva nga një udhëtim i jashtëzakonshëm në Festivalin e Librit për Fëmijë të librarisë Dukagjini, ku festuam botën magjepsëse të leximit. Takova disa fëmijë të jashtëzakonshëm, të zhuar, të cilët ishin po aq kureshtar sa edhe ju. Bashku, ne u zhytëm në botën magjepsëse të librave dhe zbuluam procesin magjik se si krijohen ata. Imaginoni që librat janë si ilaçe magjike të krijuara me kreativitet dhe njohuri. Së pari, autorët ndërrojnë histori dhe fakte të pabesueshme, ashtu si magjistaret shpikin magji. Ata i shkruajnë këto thesare në letrat e veçanta të quajtura dorëshkrime. Më pas, dorëshkrimet udhëtojnë të redaktorët dhe ilustruesit, të cilët shtojnë prekjen e tyre të magjisë, duke i bërë fjalët të shkëlqejnë dhe të kërcejnë me figurë. Pas bashkëpunimit magjepsës, lind libri. Si një libër magjish, gati për të transportuar lexuesit në vende të largëta, ai shtypet dhe lidhet. Gati për t'u hapur dhe eksploruar. Por kjo nuk është e gjitha. Përmes faqeve të librit, ne nisëm një udhëtim për të kuptuar se çfarë janë tsunamit. Mendoni për sipërfaqen e tokës si një enigmë e përbërë nga pjesë të mëdha të quajtura pllaka tektonike. Ndonjëherë, këto pllaka vendosin të zhvendosen dhe të riorganizohen. Kur kjo ndodh nën oqean, është si një fest kërcimi e fshehur. Papritur lëshohet një val masive, quajtur tsunami. Kjo val udhëton me forcë të pabesueshme nëpër oqean, duke sjell frikë dhe për fat të keq, shkatërrim. Studimi i tsunamit na ndihmon të kuptojmë dhe përgatitemi për këto ngjarje të fuqishme, duke siguruar mbrojtje për të gjithë ata prambriqeve. Po çokolata? Oh, aventurierët e mi të vegjël, ne zbuluam sekretet se si bëhet kjo ëmbëlsirë shishme. Nga kokrat e kakaos, tek ajo çokoladë jokshëse, është një transformim magjik që zbuluam në faqet e një libri të lezetshëm. Ne arritëm të mësojmë kaq shumë gjëra për mrekullitë mbreslënëse që ka në botë vetëm përmes faqeve të një libri. Kjo është fuqia që kanë librat. Ne mund të udhëtojmë kudo dhe të mësojmë çdo gjë. Po më tregon se çfarë pëlqen ty rreth leximit? Mu rreth leximit më pëlqen shumë gjëra, sepse rreth leximit pra dhe mësojmë fjalë të reja, edhe fjalurin më shumë pra e rregulloj, e pasuroj, po edhe pra edhe shumë gjëra tjera. Cili është libri i fundit që e ke lexuar apo i preferuar yt? Pra libri i fundit që kam lexuar ka qenë Udhëtim në Yje. Ajo ka qenë nga autorja Suela Ademi dhe ajo pra shoqja ime në klasë kam e ka votu librin e parë. Edhe ka qenë fantazi, shumë i mirë. Çka na mësojnë neve në përgjithësi? Na mësojnë që duhet të lexojmë ose edhe për si Luizi që ka dashur me shku në hën, po të guxojmë shumë të mos dorëzohemi në ëndrrën tonë se ajo do të realizohet pra në fund, si të kemi besim në vete. Po sot, po më tregon se çfarë ke mësuar sot tre. Unë ju pash që e kishit një aktivitet, ku mësuat si bëtë shokolata, mësuat për tsunamit, si ndërtuat një liber. Tregon një pak se cilat ka bërë më shumë të përshtypje ty. Po sot të kjo liber unë ka bërë më shumë përshtypje tsunami, për një tsunami si ta është formuat, fillon për një deti. Po më tregoni se pse ju pëlqen juve që të lexoni libra? Qen të lexoj libra sa do të mësoj. Çfarë na mësojnë neve librat? Na mësojnë shumë gjëra. Po ty pse të pëlqen të lexosh libra? Më pëlqen se më zbuloj trunin, edhe shumë gjëra ka që halos nuk i di, edhe i mësoj. Më trego se çfarë ke mësuar sot? Çfarë është një gjë që e ke mësuar sot të re në panajër? E ka mësu që duhet me ledzu shumë edhe gjithë mi varë peshen në për të lasha, krejt gjithë mi ledzu librat edhe kur mës me thonë, librat mu nuk me bojnë, nuk mës me bojnë të meqëm. Libri e mi preferuar, s'kom libër të preferuar, se krejt i këm të preferuar.
por këtu është pjesa më emocionuese e aventurës sonë. Takova një mendje të re brillante, një aventurier tjetër në botën e tregimeve. Jo vetëm që ky fëmijë i zgjuar pëlqen të lexojë, ai gjithashtu është gati të botojë librin e vet. Imagjinoni të krijoni një botë të tërë me fjalë dhe ta ndani atë në të tjerë. Sa e mahnitshme është kjo? Më trego pak se çfarë të pëlqen ty të shkruash edhe pse të pëlqen kaq shumë letërsia. Më pëlqen të shkruaj sepse në fillim rrot në mendim e thash pse më sa shkruaj ta botoj një libër. Dhe pasaj fillova nuk më duk që mundem ta bëj sepse nuk e di edhe fillova të shkruaj. Më trego pak se çfarë bëhet fjalë te ky libër, si titullohet, çfarë bëhet fjalë? Në këtë libër bëhet fjalë për tre vëllezër herojnë. Këtë libër e kam shkruar vetë, pa më ndihmuar kërkues, sepse s'kam nevojë shumë të më ndihmoj dikush tjetër. Po më tregon se pse është e rëndësishme që ne të lexojmë libra edhe gjithashtu të shkruajmë libra që të tjerët të mund t'i lexojnë. Është e rëndësishme sepse ne mësohemi nga to. Unë kam marrë shumë mësuese prej librave, mas pori kam lexuar shumë. Është libri i preferuar? Libri jam i preferuar është imi. Pasaj vinë, më pëlqen më shumë romanët. Më tregon pak edhe për këtë pjesën e librave. Çka mësojmë neve më shumë ti nga librat? Cili është mesazhi më i bukur që ti e ke nxjerr prej një libri që e ke lexuar? Prej një libri që kam lexuar mësozi më i mirës, që të mos dorëzohem me kurp, sepse ëndra një ditë do të na realizohet. Eksploruesit e mi të vegjël, le të vazhdojmë të kthejmë faqet e imagjinatës sonë. Të zbulojmë mrekullit e fshehura në çdo fjalë, dhe ndoshta, vetëm ndoshta, një ditë do të krijoni botën tuaj magjike në një libër. Lexim të këndshëm, aventurierë!